3.000 metrë katrore dekoruar me mira produkte festive nga gjithë bota është kopshti festiv më i bukur në Shqipëri. Në të Megatek ka krijuar një magji për një super dimër festiv për fëmijët të rinjtë e familjet. Festivali mbi 8.000 produkteve në panairin unikal në Shqipëri bën këto festa edhe më surprizuese, por jo vetëm kaq. Ekspertët e zjarrit të Megatek thonë se ofertat e bëra për Krishtlindje dhe vitin e ri sjellin çmime që nuk gjenden askund tjetër. Fshati festiv së bashku me shkëlqimin dhe magjinë e tij është gati për të mirëpritur të gjithë fëmijët, për të zgjedhur dhuratën e tyre të preferuar, të gjitha familjet për të dekoruar shtëpitë e tyre me trendet më të fundit dhe të gjitha bizneset për të frymzuar që të jenë destinacioni preferuar i të gjithë shqiptarëve në këtë festë kaq të ngrohtë. Pemët nuk duhet të mungojnë në Krishtlindje, ndaj në Megatek janë të shumëllojshme. Jemi të bindur që kemi sjellë shumëllojshmërinë e produkteve festive nga e gjithë bota, duke i siguruar klientëve tanë dhe çmimin më të mirë në treg. Jemi kujdesur të mos mungoj asgjë. Nuk ishin si të mungonin edhe këtë vit tematikat e krijuara nga arkitektët e Megatek, posaçërisht për t'ju frymëzuar të dekoroni dhe stiloni në mënyrë unike ambientet. Christmas on Stage, Winter Morning, Mystery Moon dhe Santa's Bakery janë disa nga këndet e dekoruara në detaje. Megatek nuk është vetëm një hipermarket, por është eksperiencë, frymëzim dhe zgjidhje.